Cili është realiteti? Pra, ka një ngritje, por do të flasim në detaje sigurisht se ku dhe në çfarë mënyrë janë bërë këto rritje të çmimeve. Po shoqëroni me këtë rritje drastike të çmimit të naftës dhe çmimit të shumë produkteve dhe pjesëve të këmbimit për autobus, është e pamundur që ky sektor tashmë i cili është hyrë në mëshirën e fatit dhe të Zotit, pasi përkrahje për shkak të vendimeve të shumta të qeverisë në rastin e pandemisë, thuaj se është parashkatrimi total, andaj në disa destinacione ka patur një ngritje të lehtë të çmimeve, por jo në të gjitha destinacionet. Pra është bërë shumë buje madhe në Thojza, në ndërkash në realitet në praktik nuk ka ndonjë ngritje e cila dëmton qytetarët e Kosovës. Diskutuam edhe më herët zoti Kurtishaj, pra më thatë që me vite nuk ka pasur një ngritje të çmimeve dhe kjo tani ka arsye pasojë asaj që edhe si shoqatë nuk është se keni pas ndonjë ndim nga ndonjë pako e caktuar nga ana e qeverisë së Republikës. Ne ju e dini dhe opinioni din shumë mirë që duhet të potencojmë atë për çështjen nga pandemia deri këto ditë të fundit. Kur kemi patë rast të pare me datë 11 mars me COVID-19, atëherë qeveria pa të marrë një vendim për ndalim të vëmëtarisë së sektorit të transportit rrugor të autorëve. Për 3 muaj, të gjithë autobusë, të gjithë operatorët realisht ishin pa ushtruar vëmëtarinë e tyre dhe mbi 6.000 direkt, mbi 6.000 qytetarë të mundësuar direkt, apo dikon rreth 10.000 bashkë me në sektor tjerë, qytetarë mbetën edhe pa paga dhe mbetën në mëshirën e fatit sa i përket pagave në mungesë të hyrave. Pastaj periudhë kohore vendimi tjetër i qeverisë ishte që të shfrytëzohet vetëm 50% i kapacitetit. Në ndërkohë e dini shumë mirë që kemi pas shumë masa që ka marrë qeveria për mos lejuar shtetarët lëvizin, qoftë brenda qytetit, qoftë nga qyteti në qytet. Dhe edhe pse u lirua vonë lëvizja e transport në qytetet në transportin ndërurban dhe urban e periferik, prapë se prapë masat për mbrojtjen nga pandemia ishin ato të cilat dëmtuan shumë këtë sektor. Po në të njëjtin kohë, kur qeveria morë këto vendime për mos ushtrim vëmëtarisë këtyre bizneseve, nuk patëm një pako materiale apo një pako financiare e cila karshi masat të qeverisë që ka morë për mbrojtjen nga pandemia, të ndihmoj edhe operatorët ekonomik të licencuar për të mbjetuar. Dhe kaluam si kaluam, viti 2020 ishte një vit jashtëzakonisht i vështirë, punuam pak në sezon, prapë erdhëm në muajt e tetorit, nëntorit, kur pandemia bëri prapë të veten dhe thuaj deri në muajin prill të këtij viti apo muajin maj ne shumë pak thuaj punuam, por as pak nuk u ndihmuam nga qeveria. Ne patëm organizuar edhe një protestë të madhe për shkak të mos përmbushje, sepse gjatë gjithë kësaj kohe ndërruar për ju dhe për gjithë telespektatorët tuaj, ne gjatë gjithë kësaj kohe kemi dhënë prioritet mbi prioritetet të ngritjes së partneritetit publiko-privat mes institucioneve tona dhe shoqatës. Dhe në fund ne arritëm një marrëveshje për kompenzim të këtyre kilometra përkatësisht të operatorve ekonomik në bazë të kilometra për në bazë të rendeve të hutimit.